po këksh. Mirë më njës, po kunda mi gjithë kështu me muzike në sigles tonë, e cila nga ka shëqyruar gjithë të vitë, shumë e bukur të kalë të drejtë. Shumë e bukur të sionë në ndjesi pozitive, po, mjës, po. Të me gjionë, që dhe do të atë e para. Mirë më njës. Mirë më njës, si zonja. Mirë më njës. Si jeni zonja. Zonj. Mashallah. Mashallah, mashallah. Mirë më njës edhe ju të dashurmish, jeni zjuar dhe keni zjedhur të kaloni paraditën tuaj me shtëpin ton, pa diskutim që ne do ju shëqërojmë dhe në 11:25 minuta, si që ndodhë gjithmonë në program, pa. Me receta e, me tëftuar e, me gjërat të mira shumë. Jemi shëqëruesi juaj në këto dit të vapshme, dediku, mirë. Dediku, të dediku. Vapshme janë, okay, pa. Ndoshta janë pak më të vapshme se sa janë që janë pas, po, dediku. Të vapshme janë. Por ama e rëndësishme është që jemi me energji pozitive, dhe kjo është më e rëndësishme nga të gjitha. Kemi propozime fantastike sot për drekën tuaj, nëse nuk e keni vendosur akoma emrin drekës, kështu që vëmendje të madhe. Signora Bella. Bellissima. Çdo gatuaj më sot? Atëherë sot kemi dy receta të kripura. Receta e parë është, le të themi, një recetë popullore italiane. Ato e quajnë pizza finta, po unë e kam quajtur focaccia me bukë, sepse po ta quajnë pizza, ne konceptin e pizzës e kemi shumë të fokusuar te pizza. Ndërsa italianë thonë pizza me kungull, pizza me patëllxhan, ato çdo gjë do të kur i vëm pak domate dhe salcë domatesh dhe djathtë quajnë pizza. Okej. Okay. Ndërsa ne kemi ndryshe konceptin, unë atëherë thash me mos e quajmë pizza finta, po e quajmë focaccia me. Tani pizza finta për kthehet pizza e si sa quajmë falso. Po, pizza falso ose pizza e vërtet. Pizza rreme. Rreme, pizza rreme mund të thuhet pizza rreme, për kthehet. Po. Po kjo është një focaccia, tani, focaccia... Focaccia po e quaj unë, se ato e quajnë pizza. Okej, focaccia me bukë. Është shumë popullor, si përbërësit kryesorë janë, po. Buka e ndenjur, gjithmonë që na tha tash këto ditë akoma, vazhdon problemi bukës ndenjur, kështu që thash, po jap një opcion që e përdorin... Me bukë është kjo? Po, me bukë, është kjo, bukën e thatë, që po, me bukë që kam betur aty që është tharë, do të me domatë, më kam dhirë të bëjt domatë të vogla, po mund të bëjt dhe me domatë të më dhe mjaftë të copat vogla. Do i luem të bukën, pasi të bëjmë në copat vogla, do të luem me lëngun e domatëve, natyrisht ndoshta nuk do të mjaftoj lëngu domatëve, shtojmë pak uj, natyrisht duke kërkuar jo të bëjmë shumë qullët bukën, sepse duham qik shumë kërtë se kurtë, me qik krip, me qik rigon, me qik vajulliri, pasi do të kryojmë shtresat në tab, duke vërë një shtres nga kjo buka që kemi përzirë me domate, me rigon, do vëmë një shtres me djathë. Djathë e shtese, ato edhe pa djathë e bërë. Edhe pa djathë e bërë. Po edhe pa djathë. Duket si një recet, le ta themi, shumë ekonomike. Është një ricikl, të riciklosh bukën, dhe me thënë, kjo është, dhe me thënë, tema. Koncepti. Koncepti, kësa e bravo. Koncepti, kësa e bënd të komëshia i me sipër dhe i mbirë, që unë gatua e gjithë kosë, a i shkon të sipër këtë gjojë, që gjojë zgatun të fare, pizza finta. Dhe ty do vinë të plasja. Edhe unë përgjë gjojë. Por qënë? Shko pizza finta, tha, bukën, tha, ajo asë i bitë shkurt farë, asë nuk e bënd të gjithë këtë proces. Bukën, tha, i vënd të kësallë zdo mate, qik rigon, qik dja, tha, e vënd furë, tha, ajo është pizza finta. A, tha, shu lodhë ka gjoja. Po shumë lodhë unë këtej. Bravo, gjoja. Birë vdiste për atë. Si është ajo? Të shionë më shumë buka e komëshijut. Ta ma, e aja të shikohu këtë gjoja. Po shkoj taj pizza finta këtë gjoja. Me gjitha dhe për tjërën shkur, do bëthën është një recetë që riciklon bukën. E ndenjur, paset gjitha i ka brënda vaju në liri, djathin e tjere tjere, djathin atërish me dëshirë sa doni u mund shtonë, do të tregoj aty se si o të bëjmë, edhe do të pjekim në furë. Interesante, interesante. Shumë populore në Italia, do me kushtja tonë aty e ka hasur kudo, anelën që kemi bërtu me bukën kur i mbetet, janë shumë, dhe më thënë, ato e kanë shumë ekonomi, dhe më si dhe të buka, më si dhe gjë, këshu që i fusin në këto recetat e riciklimit edhe del, dhe më thënë, kjo. Kjo është receta e parë. Oke, por receta e dytë? Receta e dytë do bëjmë një risotto, do të bëjmë me aromë limoni, me pak lëngë limoni, dhe në fund farë do të skuqim pak kaperi, cik spes djekët, një prezentim dryshe, do të përdojmë dhe pak kutull balsamike, tjerë, një këto gjërat kështu që ke. Unë do të përdojmë orizin arborio. Arborio. Që ka veçantë ky orizi arborio nga orizat e tjerë? Po, është shumë e mirë për risotto, do me thonë. Po, është tipik për risotto. O arborio, karnaroli, këto dyja janë më të mirë. Në karnaroli e kemi përdojmë disa herë, se rrade do të përdojmë, thashtë, arborion, cilë një...
Jo, shumë mirë, shumë mirë. Do të thonë, le të njohin miq tan që ne kemi absolutisht, ne kemi të gjithën nga Skoti, do të thonë. Po, e kemi dhe bazmatin, e kemi përdorë Venerë, gjithta ne kemi përdorë, po këto arborën thosë se kemi përdorur njëherë, po pse jo të bëjmë ta përdorim? Po ta përdorim se pra mbaron sezoni pa e përdorur. Po, ta përdorim ti çemet. Po me limone, me kështu ka një aromë çik ndryshe dhe ato kapri nuk do t'i vëmë siç i vëmë zakonisht, po do t'i skuqem, do t'i bëjmë çik kërcë. Dhe me çik spezjek do duhet përdorur sepse ndron shumë shija pjatës. Interesante edhe kjo. Shumë interesante. Shumë, vërtet. Mirë, këto janë dy receta që sot kemi për ju, vëmendje të madhe. Njëra është shumë e thjeshtë, është ricikluese totalisht, buka e ndenjur që ju është harë në shtëpi, përdoreni, po jashtë do ta bëjmë vetëm pas pak. Ndërkohë edhe të dytën e shpjegoi Ilinda. Tani në pjesën e tretë na bashkohet në studio Laila Përnaska. Laila Përnaska është një personazh i njohur në këtë vend pa diskutim, ju e njihni si politikane, aktiviste etj etj, por sot e kemi sjellë në një formë tjetër që shkon shumë për shtat programit ton, ku ne fokusin e kemi jetesën e mirë, as nuk diskutohet. Laila ka botuar një libër që merret po në top form që merret me jetesën e saj, jetesën e mirë, kam përshtypjen jetesën e saj sepse ajo nis nga vetja dhe jemi vërtet shumë kurioz për të parë këtë prizëm tjetër të Lailës. Jemi mësuar gjithmonë ta shohim atë zonjën e fortë, zonjën e hekurt, politikanen, edhe në qeveri ka qenë etj etj. Ndërkohë që në këtë lloj forme nuk e kishim parë ndonjëherë. Gjithatë le të themi që Laila e reflekton këtë. Po, është në top form. Gjithnjë ka qenë në top form, gjithnjë më duket se ka bërë një test të shëndetshme dhe shumë mirë këto sekretet e saj të ti ndaj edhe me publikun. Po. Kështu që do na bashkohet Laila në pjesën e tretë, pastaj në pjesën e katërt. Në pjesën e katërt do të flasim po prapë për dieta, dhe do të flasim për dieta verore me Hyrida Bashën. Bëhet dieta apo s'bëhet dietë në verë? Unë nga shtatorja kam lënë toshta. Unë do ta dëgjoj Hyridën, po. Jo, jo, për ta dëgjuar do të dëgjoj me vëmendje dhe do futen. Te edhe do dalin këtë fjalë. Ne kismet shtator prapë Hyridën, ne që të na e thotë derse do e kemi harruar. Po kështu se vjen në shtator, pastaj vjen tetori, nëntori, e themi ja të kalojmë dhe festa, vjen janari, po gjithsesi do të përpiqemi që të flasim edhe për këto dietat verore, ëh, pikërisht në këtë moment ku jemi, a mbahen nuk mbahen, an duhet mbajtur tani, po edhe pse për të pasur efekte sigurisht unë nuk besoj që duhet mbajtur një dietë pikërisht tani, sigurisht që bën diferencën, ëh. E bën diferencën. Po te për sesa dihet unë do të thoya regjim ushqimor, se po tam. Po tani në verë është pak edhe vështirë të mbash një regjim ushqimor, dhe ndonjëherë edhe njerëzit të cilët kanë mbajtur një dietë gjatë gjithë. Po tani tentojnë që ta prishin. Tani unë në verë çoroditë fare. Çoroditë të tërë. Ti nuk je vetëm oj zonj. Po bëjmë mëkat, a na kthehen kilet, të cilat ne mund të kemi humbur gjatë vitit dhe le ta themi shkatrojmë të gjithë sistemin tonë për 1 ose 2 muaj. Të janë pyetjet e mëdha që do të bëjmë. Jo, nëse ha shëndetshëm tërkohës dhe nëse ushtrohesh tërkohës, kam përshtypjen që trupi nuk e reflekton shumë. Pra nëse ti je konsistent në të ushtruar fizik dhe në të ngrënit të shëndetshëm, kam përshtypjen që ai një muaj nuk është se të bën ndonjë diferencë, sepse organizmi është në formë. Problemi është se ushtrohen shumë pak. Ato që ushtrohen me këto vap janë shumë të pakët. Ne duam ta dim për ne që nuk ushtrohemi. Problemi është që ne abuzojmë kur vjen puna e pushimeve dhe thjesht lëshojmë dhe ky është problemi më i madh, kam përshtypjen. Lidhet edhe me stilin e pushimeve. Gjithsesi, me Hyridën do i themi që të gjitha kur të vi në pjesën e katërt të programit, kështu që vëmendje të madhe deri në fund, por mos harroni asnjëherë të na shkruani dhe në shtëpinë tonë .cc, në Instagramin tonë zyrtar për gjithçka çfarë ju do ju e bardha zemër. Qoftë pyetje për Lailën, qoftë pyetje për Hyridën, qoftë për recetat, gjithçka mund të shkruani aty në komunitetin tonë të dashur në shtëpinë tonë .cc. Do i këtë bëjt pizën e gjojës. Pizza falso! Kojmë edhe bëjmë një pizza falso. Që ne e kemi përshtatur në Shqip dhe e kemi quajtur fokace me buk dhe me djath. Pra është përshtatur. Sepse po të abonim si shta Linda, ta titulonim pizze reme, mbase ne shqiptarët nuk e kemi traditë edhe nuk do ta kuptonim. Ata të cilët kanë jetuar në Itali, siç ta Linda, e njohin shumë mirë la pizza finta, është një ndër recetat më popullore, më të shpejta, është tamam recetë e gjysheve kur s'kishin të shkretat për të ushqyer. Fëmijët bënin këtë dhe fëmijët mendonin vërtet që po hanin një pizzë prej vërteti, ndërkohë që ishte pizzë e rreme. Që pizza e rreme ose në titra do ta keni se dua ta theksoj këtë që mos ngatroheni, fokaçe e cila është me bukë dhe me djath. Po.
Atëherë, për bërësit për këtë recet, unë këtu kam 400 gram buk të fort të ndënjur, mm-hmm. unë kam 800 gram domate të vogla, kam një 4-5 lugë miel misri, kam një 50 gram djath ka qkavall, 150 gram djath nga kyqë tretet, kam rigon, kam pak usull krem balsamik soje, se deshat gjej fjallën krem. Soje, krem soje, si Lasë di soje, i themu, si pero si në krem balsamik soje, në të ishve u liri dhe kripe nuk në mungojnë, dhe me thënë. Tashti, po e them si do ta bëjmë. Do ta pres bukën në copa të vogla, ndërkohë dhe domatet, unë do t'i pres shumë të vogla, sepse dua që ato të lëshojnë lëngun e tyre, që të përdor sa më pak ujë për ta lagur. A mund të shtypim nëse duam? Po edhe mund të shtypësh, unë i kam prerë drejtë. I presim. Sepse unë do t'i shtrydh këto, që t'ia u marr lëngun, dhe mbasi ti marr lëngun, do i bashkoj përsëri me bukën me rigonin. Pra do i pim lëngun. Po do i pim lëngun. Tani fillimisht do të filloj me domatet, po. Sigurisht, mos harroni asnjëherë që në shumicën e produkteve këtu i kemi ekskluzivisht nga kompania Teuta me të gjithë gamën e saj të produkteve dhe në këtë rast kemi edhe salcën e sojës ose kremin e salcës së sojës që e kemi nga Ponti, kompania më e madhe në botë dhe më cilësore për produktet të tilla, një gamë shumë e madhe produktesh. Faleminderit Teuta e para që i ke sjellë në Shqipëri dhe e dyta, pa diskutim, që i ke sjellë këtu në shtëpinë tonë. Po, tamam. Për ne ka qenë shumë mirë. Ka qenë është dhe do mbetet shumë mirë. Oh. Tani, të e pas ke bërë gurë, ka që gurë duhet jetë kjo? Ashtu duhet ajo. Kjo është bërë buka gurë? Ashtu duhet. Të bje kokës? Kujdeset bët gungë. Tja, ujtuaj kamrave, thyej objektivin. Thyej gjami, po thyej gjami, ashtu duhet ajo. Buka që nga nga ti, pa. Ta lësh bukën 2 ditë për jashtë e bët gurë e drukë. Në këtë vapës diskutohet, mos ta piqet për herë të dytë. Tamam. Tani un domate, siç e shikoni. Do të domate do i presim? E. E po tani duhet të filloj edhe un. E. Po, tash i po ndihmove edhe ti që. Do të ndihmoj se tash mund t'i bëni edhe me domatet më dha, ja? Po un i kisha këtu në studio këto domate po, të vogla thash se ka dhe moshie tash. Po jo se e zgjidhim ne. Dy do, tre domate i presim një hap. Në gojë. I do të preja në katërsh. Po, katërsh të vogla se. Të marr një talier tjetër un? Merr një tjetër, po, pse porim kështu ne sikur s'kemi. Sikur s'kemi hapësirë. Po, në gjithë këtë guzhin kemi. Marrni talier dhe procesi i parë që është për të bërë janë prerja e domateve. Si thash, mund bëhet edhe me domate të tjera, sikaj që të jenë domate të ëmbla, që të mos jenë të thata sepse ndryshe na e prish shijen e kësaj fokate. Ja, Linda? Shumë mirë, po, perfekt. Marr konfirmimin se Elbertë më thua, më prish recetën më çun. Jo, ama asë në them. Jo, hiq. Tashin njërë e them. E pra, ta pranojmë. E këtë e edhe shumë. Jam kurios të të pyes. Dhe ti tani se, që do pëjmë ne do grim? Po. Do grim domate dhe salat. Po. Një kosisht. Të ka ndodhë njërë të qosh një mesaj gabim? Më ka ndodhë. Më ka ndodhë dhe jatë më përruar. Po, ishe shumë i sikletëshëm. Se kujtova se po janë nisja një kushurirës time, faktikisht janë nisja një tjetër, i fillon të emrë me të njëjtë në gërmë, kur e pash, ua, edhe u mundoha me zbukuru në atë... Mos për të kaj që poshaj e pikërish të kushurirën që i qove. Jo. Se ndodhë dhe kështu. Do me të nishe për një person që e këshim të përbashë dhe unë bëra që këtë ashe theme. Pa pse Linda ti bënd të thashe theme? Pa i që këshu, këtë ashe theme pa një gjokë. Pa që derë. Pa që derë, jo këshu. Ishe për galatë, do me dhe më batutë unë këshu. Kur shof, ajo më këthejmë përgjyqje me pikë pyë. Ua, thashu, që a kujtë e pas ka një. Ua, zeza. Ua, falë, thashu, nuk ishte për ty lefar, e kuptova, thaj, për lefar. Ua, nese, më kaloj. Po të pakëtën, kjo personi që a dërgove ti mesajin, e kishte gjatë personi me cilin kompet? Jo, e njifte, po nuk e kishte. E po mirë, gjithë pat keqës pakën. Jo, nuk e kishte të që. Jo, dua ta e thash këtë sepse dua që publiku që është duke na ndjekur, të na dërgoj mesazhe në shtëpinë tonë .cth. Rastet të tilla kur keni çuar nga këto mesazhe të gabim, të sikletshme, personi të gabuar, na i dërgoni dhe do i lexojmë këtu, por nëse s'do kemi kohë këtu, e sigurt që do të keni të paktën në Instagramin ton. Kështu që na i dërgoni. Po, ti tani sa një ditë unë një foto që kisha për ti me bi, foto përfundoi ke Alba, u Alban fali se për gocën. Foto. Mirë që ishte për gocën, pak të ishte okej. Okay. Se mund të ishte dhe një foto... Ja, ishte foto me fusta. E pra. Të pak tën. Se mund të ndodhë. Ja, ishte me vesh. Unë, do të ishte unë... Nuk po të ka ndodhë. Jo, së mbaj mund të më këndodhë ndo njëtë, kem dërguar ndo një mesaj shtu të sikletë shumë gabimisht. Ta që më ka ndodhë dhe tjera që më ka shkuj tre vetë me jërë, shkuj njëri tjetëri, mua beset kota, pero ishi pa një gjëkë. Jo, pa mi mëse kështu ndodhë, po unë po të nga këto kështu që... Unë për alëmsh, po. Jo, nga këto që ti e sikletë shumë. A e rishte që bo, thash, u mundova unë ta laj gjasë. Që i thua për shëmull, ta zëmë, se nga këto mesajin pëlqin mua, nga këto mesajin që i thua
je duke i shkruaj unë julkës për ty, për shumë, ajo linda sa e poshtë që është, e ta shoj ty. Kjo është që është pastaj. Ajo, po, jo, është qyri ashtu, si më ka ndodhë, po edhe kjo nuk është shumë e bukur, po, kure pa, o, dio, thashtë ta regullu, nuk të ashtë që shkrujta. O, dio, Benedetto. Thashtë, nuk është këshu si shduket, unë, papa. Papa, rëkullu e sa të duash. Nuk është ashtu si shduket, thashtë, po, shu, aha. A, kjo që ke thonë ti, është po aq finta, ose falco e reme sa pizza jo në soqme. Qa të thosh, ua, thashtë. Ose focaccia. Me të mos përbëmi me domate, ne vese. Më shkoj që këtu, po. Do e vija unë të përparë, se nuk më shkonë, e kemi provuar dhe nuk më rritë. Jo, jo, Alban të rritë. Ta kanë bërë me tantel. Apo me qa quët kjo? Me logo, këshu. Jo, logo jo shumë mirë, po me këtë gjyrë këshu. Jo, me jo, me këto flutë. Me flutrat. Se së qëtë tantela, jo, qa është? Jo, tantela është tjetë. Qa është tantela? Tantela është si tyllë. Ah, oke. Sa marë vesh dhe unë nga kjo punë. Nëjse. Po ta veshëm atë nuk... Jo, se e ke përvuar njerë. Edhe është... Nëjse kam qesh me lotë, kure bure. E shumë e shumë tuar. Jo. Nuk dua të bëj trauma televizive. Mjaftë, bë. Okej, ne po grim domatet. Proces të cilën do t'a bënë edhe unë shpiqit gjithin. Në base jo me domate me pomodorini, nëse i keni përdorini. Ati që keni, pa. Qfar do dhe domate i që ju t'keni në shpi, grijeni vetëm që duhet grir... Ho. Vogle që ti marim lëngun, ky është qëllimi, dhe më thënë. Ja. Një Albania. Shisa e mi është tika ime? Po, vetëm për këtë shërben kjo hanxharit. Shërben, sepse shumë praktik për të postuar. E vetëm një zojnë televizive e cila gatuan me hanxhar. Po, ka tjerës. Kam parë me hanxhar. Nga që shofë televizor tjerët. Shtë duhet të shofë është televizor. Shif vetëm një ekran. Këtë këtu dhe ka që marim abetit. Ta mam. Tani, marim edhe këtë tjetëre. Su edhe. Do tjetë pa krip edhe pa krigon unë këture domateve. Normale, se domate të shkojnë. Edhe qik vajliri, pa. Edhim pra qik krip, jo më shumë, do t'edhim rigonin. Po. Unë do t'edhe dhe pak uthull balsamike. Kjo është shtesa ime. Kjo është shtesa jotja. Pa. Së mund të rritë do t'pa i futu një gjërë nga vetjarë. Një gjërë do t'ashtojnë. Këte kam shtuar u se nuk e ka receta, po më përqesë e jep shumë shia. Shumë okej. Më besoni. Uthull balsamike soje. E sojës është kjo, pa. Do që dhe pak vajulliri unë këtu. Dhe ju lëreni një 10 minuta që kjo të pushoj. Ne nuk e këtë. Ne i kaluam 10 minutë. Se më të rëmbe. Jo, jo, ne i kaluam 10 minutët. Dhe e lini këshu më njanë. Të pushtojnë ndërko mereni me bukën. Ne si kemi 10 minutët. Mi kishim të këtë mesajet. Po mesajet të gabuar, atë kanë quar këshu të quditshme? Jo. Në që ti në një. Jo, nuk më kanë. Jo, nuk më kanë atë. Nuk e pasur nga këto këshu. Jo, jo, nuk kam pasur. Tani unë do të presë bukën, do të presë edhe atë në kubik. Në kubik, ha? Sepse unë mendoja që do rinë të ashtu. Jo, ati të si pizza gjojës. Gjojës nuk është klasike italiana. Ti e ke modernizuar, do më thënë. Apo e ke quar të kë... Jo, tradicionalia kjo është. Gjoja e kështë... Gjoja e kështë këshu. E kështë modernizu se i pita shkurt. Me sa duket, kjo është pizza finta, pizza e reme. Gjoja ka patur... E ka bërë pizza për tace. Gjua, e kështë bërë pizza dëmbele, se asë nuk e përmerte mundimin me i lue, me i bërë. Ndërko, mu së nga troni, se ju më thoni, o Alban, ju po thoni pizza finta, ndërko në strish është focaccia, kështu e kemi shqipëruar, kështu shqipërohet. Por t'i dhe njemë. Se po t'a lëmë ne pizza reme, në Shqipëri nuk eksiston. Ndërko, focaccia, që është i term që është futur tashmë, e kombinuar, që është bërë prej buke, kombinuar me djathë është pak më komune. Që është krejtë më... Se italianët zinë lullë lakën e përzinë me qik djathë e shtronë pizza me lullë lakën. Po, pizza me lullë lakën. I dhe thonë gjitha pizza, ndërsa ne nuk e kemi, dhe më thë, nuk e... Ato kanë dhe pizza dolce, këpë, ka Napoli, po, është me një siloj krostate që bëtë me një krem brënda pasi qirit. Pa jo është krostat, nuk është pizza. E pero ato e që e pizza dolce. O, dhe ta italianët, anë që afusin kotë këshu. E ka Napoli, po, këshu që... Francezët e din që këta krostatën e quajnë pizza? Nuk e di. Pra, se, duhet të protestojnë francezët tashmë. Ta, ma. Kene bëj përndim? Jo, jo, Alban, falem dirët. Pra, u bëka, ty pëse po e grina ashtu? Po jam e thyëm. Po, mirë thyëm. I ke duart më të forta. A është e rëndësish me forma? Jo, jo, jo. Ta shi qikë më të vogla. Kozi. Kozi. E, kozi, signora. Si, signora. Shumë, ja. Ja. Thyëm. E bëjmë me thikë se e bëjmë më shpejt. Okej, në regull. Ti bëjmë me thikën për thyëj. Bravo. Thyëj bukë. Thyëj ngurë, thyëj nara, thyëj dhe bukë.
Kjo duhet të jetë pak më e vogël, kam përshtypjen unë. Edhe kjo këtu, edhe kjo këtu. Buka sa më e thatë të jetë, aq më mirë është. Po tjetë buke freset, mos provoni me bësa e bëtë si qullë. Bëtë qullë, nuk shërben fare. Duhet tjetë e thatë, e ndenjur. Buka që ju ka tepruar, keni një dy ditë që e keni harruar që e keni në shpi. Reciklojmë bukën. Dhe thoni, që ka tharë buka do ta hedhë. Jo, bëni pizza finta, pra fokacen, të fokacen tonë. Ose pizza në gjojës. Ose pizza në gjojës. Fokacen, fokacen, fokacen me bukë dhe me djafë. Gjoja ishte personaj. Gjoja pas ka qenë bërtet gjoja. Zbëta si gjojë, nuk e thonë të asi gjoja si punas. Ty të bezisin të njëzit që zbëjnë asë gjojë. Po, qik dhe mbjellët i kam i qikina. I të I kam i qikina dhe. Po mimi janë të rezin e vetë, që ke? Po, unë sërë, sigurit të gjojës unë puna. Se unë të imaginoj që të shkosht e dera e gjojës, të thuash e gjoja? Jo, gjoja... Bëj qik pun mi gru! Gjoja është e për që do mëson të bjurekun dhe ku shkova u me i sënë që doli burve... Ka flitë bon, orë 12 u që gjoja nga gjumë. E, pra? Mami, e së mëjna bëhat bjurek se s'ka për ta gjuhe me mësu. Boj, qar vjere do ishe ti? Do më thonë një me dhëndrin, se me dhëndrin e dështi tërgjë. Jo, jam shumë tolerante. Me nusen. Jo, jam shumë tolerante. Je sigurt? Jam. Djali nuk është i martuar, apo jo? Jo. Po ka pas të dashurat e vete që ka një të kandalat. Po, me të dashurat. Po, si ke qërë me të dashurat e djalit? Shumë, unë gatu e që donin ato. Vetëm të gatimi, nuk i qoj e kështë të bënin punë shpije? Qoj qikë goce? Jo, farë, absolutisht. Unë bëllës i prenotoja dhe një hotel që t'iknin për pushim. Unë jam vjerë shumë e mirë. A shu? E lumë fush dëmë ketë. Moj... Jam shumë e mirë. Që shje qunit pa për ty? Tjetë, po të ndoj qunin, unë jam shumë e mirë. Po s'ma deshi qunin pasaj. E ma, ka qenë do një nga këto të dashurat e djarit dhe më thonë që t'bezdise, ham qafsh. Hajde bëjmë q Po, ishte njëra kotë për kotë, ajo ishte këshu, ua, mama mi. E tia, e tia, e zorën. Ajo vinte këshu, qarë përpushime këtu në Shqipëri, se i mbiri ishte këtu. Ajo, fillon të më gjithë, dëmë të në flenë të ndarkë, vitë orajnë 12, një... Në gjumë prapë. Gjumëa nuk e diko e gjendë, gjithat gjumë. Po, në basë s'flinë të ndarkë, me ndoje ti. Që ora një e drekës, përndojnë kafe si zombi. E i zoti matë. Pra ti do njerëzit të cilët zion herët? Jo herët, po normal të kënë qikërit me të bëjnë diqka gjatë ditës. Nuk mund t'i ki dita duke flejt gjithë ditën, themu. Do flejnë botë të tjetër. Milodhe e shkreta pullën të natën. O ku lodhë të ajo e qumë? S'po e themë? Qarë dushoj? Po gjithë se si. Ta shti, ok. Ta shti. Pra në basi i lejni këto një 10 minutë, on do vë dorezat. Që t'i shtrydhë këto mirë. Dhe si ajo që qafë djalit? Jo, ajo që vetë ajo se unë së ndërry fare kërë. Le që sigur do më fysë si mua ishte. Kush ishte tani? Ta mbaja, mos ta mbaj. Ashtu? Kush ishte? Kishte një të dashur. Kush? I biri. I biri. I biri. Po, kishte. Që, jo, kishte disa, po, një ndër to. E. Ishte që flinte shumë. Flinte. Dhe lindës nuk i pëqente. Pse ti s'flipizojnë? Po jo, dire një drekës o gocë. Po, ti flotë dire dhe një mëzë. Ha, drekës ko fli prapë. Ore, kjo thështë, nuk kam si ka mundësit të plejnjeri u gjithë ditën. E po, e pas ka lodhë shumë, e dhjerë. Po, kësa i dhashë, në urë, po, mund të vata. Ta kemë shumë të më një delikatesë. Faj ka jo është peta. Tani, se faj thua? Nejse, nejse. Ajo. Nejse. Mos të futemi në... Në të thella. Në të thella shumë, se helbete nuk i t'i budalim. Orë djetë që s'të mgjecit. Tani duhet... Të marrë të bira ti. Duhet t'i shtrydhim, a? Ta shumë po e shtrydh. Oke. Këtja u marrë lëngun. Po vetë domatja? Do t'i fusim në tavë. Do përdojrët, apo jo? Përdojrim, po përdojrim. A, oke. Po tavën e kam gati në bas pak. Oke. Se thjesht tash unë do të shtoj lëngu dhe do të shtoj dhe unë naturisht se nuk na del, do me thënë, këj lëngu që kemi këtu. E di qëfar më kujton kjo mua? Jo të vam, atë pan të makat që kanë spanyollët, që e bëjnë zakonisht bukën, e bëjnë shumë e lëngë domatesh, pastaj me pak hamon, me pak... Më falni për ignorancën, pan të makat kishte? Pan të makat, po hamoni që është? Hamoni është ajo prosciutta. Loj prosciutta. Është prosciutta krudo. Prosciutta. Ka emër një natyre. Krudo, pësë është si kjo krudoja italiane, është pak në ndryshë. Amonje. është fantastike, po. Da është i lëngun e edhim, ajo është më e mira. është fantastike. Lëngun një ashtu i masaj. Kujtua se italianët e kam prosciutun e mirë, po kur provova spanyolën, thashtë... Tani, do me thënë, do qëtëm dhe ujë këtu, sepse gjithë kjo masë që kemi këtu nuk është A një kjo nuk duhet të zbutur shumë, apo jo? Ja, nuk duhet të bëjmë qullë këtën, e vetëm sa të lagim. Tani, ne na duhet, ne kemi dhe 2 minuta ko. E bëjmë për 2 minuta. Po, na jep një më të shkretën. Po, të dhash, se s'ke farë.
Më falë, po të ashtë i tiritë, më bëmë u pytje... Më vjen keq tani, do zbulojmë i qike dhe nga jeta jote personale. Atëre mjep minuta. A, i keme këshu me shkëmbim, ë? Po, me klerin. Po, do i nga jeta personale, urdra. Me klerin. Minuta transmetime. 2 minuta ko, Linda. Ja, ja, gati e kemi. Pra, nuk duam që ta bëjmë qullë, vetëm sa të lage, si që kam lagur unë këtu. Dhe tani do jetë pak kripun. Okej. Okej. Ma nxirë pak të tavën të jutra tjetër. Që ta kemi gati, pa, shumë mirë. Ja, ne bukën e kemi gati. Do të shtojmë domatët që kishim këtu. Do t'i bashkëm sëri bashkë. E do kemi këtë masën. Si që shikon, ka shumë domatët se përë. Atere, këtë tava. Po, në tava? Do të hedhim pak vajulliri. Okej, ta hedhëm? Ja, me doreza. Ja, s'ka gara. Okej, si të dëshirash? Se kam me doreza dhe hapë më këtë. A, okej, në rajtë. Tani, do të shpërndaj, mjel misri kam u këtu. Mjel orizi, ose dhe mjel normal, po... Misri që ta bëjmë më kërtë. Ta bëjmë më kërtë. Në kemi mësuar ca të kemi. E, mjë, kjo këtu e që, ti kur bëj libër kjo. Jo, maksimumi mund të bëj fotot e librit, por... Mi, unë po bëj receta, ti bëj fotot. Ti bëj receta, unë bëj fotot, pa tjetër me shumë kënajsi. Tani, do të shpërndajmë bukën këtu. Nuk e? Me duar, duke e shtypur, duke e njeshur, pra. Nuk do të bëj gjithë tavën unë, sepse kjo është qikë tave madhe. Pa maksi se e kam bërë atë pjesën këtu me mirë. Që se ta bëjmë gjithë në kemi material? Po më duke se ta bëjmë me shtresa. Djathin do bëjmë dhe shtres. Në që se nuk do ta bëja me shtres, do ta shpërndaja këtë gjithë kjo këtu. A, oke. Na falni, na falni. Pra, e në gjeshim mirë. Oke. Që të mos kryojmë brima, do më dhe mos ketë që brima këtu ke buka. Mos ketë vënde bosh. Vënde bosh, bravo. Shumë interesantë, në fakt. Edhe thjesht. Po. Po, qa ka gjithë përbërës që i kemi në shpi. E thjesht, nise, thuja Gjojës t'i kësa e thjesht është. E, Gjojës, që thjesht. E, Gjoja me këtë kështë përë shpikje. Gjojës të, o zonë. Gjoja. Kishte, Gjojës kështë galata. Dima, do? Tapim të djatim. Për këtë feba? Ma jep mua, ma jep mua. Jep ma mua, jep ma, se jemi doreza. Jep ma djathin? Jo. Jo, jo. Tani, edhe po e shqyëva djathin, nuk është të bëtë nga. Ska gale, jo, vetë të kryem një shtres. Atër mund edhe mos e vini, jo, të shtresën e djathin, po jep qikë më shumë shqyë. Jo, mi ta vonë, pëse jo, shumë e mirë. Ja, po heqë. Po të se dojë bësh më shpejti. U, po që ti bëjë me unë kam... Atër e 7 minuta. Po, sile me Alban, sile ta bëjë unë kotë. Jo, pësë janë gjitur pak sa, po ja, i hapëm. E, po, vapa në ngjiti dhe djathit. Po, vapa në ngjiti neve. Shikom, jep edhe mua ty. Ja, se ta... O, sinjore. Kam një ide. Kam një ide, në vënd që ta bëni copa-copa, pëse nuk e prisni këshu feta-feta, prisni copa dhe vërini. Nga ka kapinati. Nga ka kapinati, kemi kuj natë tropoje, unë i natë prodre. Imaginoje të një që bërë. Unë ofruva t'ju ndimoja, apo ju zdoni, rini të një aty. Rini. Ne mbaruam, ja, pam pam. Po që mbaruat, mbaruat. Mbaruam, mbaruam, ja, tak, tak, iku, edhe këtu, këtu. Shumë, ta shi vëm edhe pjesë. I vëm edhe shtresit si për. Uj, do i shtojmë më? Jo, morë. Kanë e ujshtë e vetëm për të shtuar ke buka. Ke buka. E shi këte pastrojmë Alban. Furën unë e kam dezur me 230 gradë. Do në qikë maksimumi. Dhe sa kohë do dojë që të qëndroj brënda? Po një 25 e do në kjo. O, po da është ka shumë. Filim ishtë do të apjekim ke pjesa e poshtë me furës një 20 minuta me 230. Pasaj do të qëmë në mes. Oke. Se filim ishtë në kapi ke pjesa poshtë në pjesë mirë. Pra, e njëshim mirë. Dhe e vendosim në furë, apo e të jetim djathin? Do e jetim djathin. Ops, që kishim tu, qik vajulliri. U, i mbylla dhe tapon, bëra punët. O! Ska gjë, e bajë pasaj. Një qësra. Eci? Jedim edhe pak vajun. Du 10 minuta. 20 poshtë dhe 25 si për. Sa gratë?
me 230. Maksimumi që kanë, se jo të gjitha e kanë 230, disa e kanë me anë qikë mjën misri duha këtu. Okay. Pak sipër dhe do na bëjë akoma më tepër kërce. Kjo është pica jon falso që ju prezantuam. Focaccia, po pica finta, sipas Gjojës. Focaccia me bukë. Nuk e kishim dëgjuar ndonjëherë, po ja që dëgjojmë çuditëra këtu. Kështu që zonja Linda na kemi gati. Ja dolet na çuditësh edhe një herë tjetër. Kompliment. Shkojmë në publicitet, kthehemi pas pak për të realizuar recetën e dytë. E kemi gati vetëm për ta pjekur.